Xhadenju është një tjetër medikament që ka hyrë së fundmi në tregun farmaceutik shqiptar dhe që shërben për të sëmurët kronik talasemik. Ministria e Shëndetësisë deri më tani ka marrë përsipër të rimbursojë vetëm medikamentin me emrin Xhade, që ka të njëjtin funksion me Xhadenju, por që në fakt ka një efekt më të mirë për këtë kategori të sëmurësh dhe ka më pak efekte anësore. Shoqata e pacientëve talasemik apelon Ministrinë e Shëndetësisë që në vend që të rimbursoj medikamentin që përdoret aktualisht, ta zvendësoj atë me të riun, që gjithashtu edhe në vlerë monetare është pothuajse i njëjtë. Firma prodhuese kanë gjerë medikamentin tjetër të kësaj natyre, po me fuqi shumë matë të mirë edhe me veprime ansore në trup, shumë të pakta. Ne kërkojmë tashi që ky medikament të hyjë në rimbursim për vitin 2018. Kjo kategori të sëmurësh vijon të ketë probleme me gjakun dhe për këtë apelon qytetarët për të bërë më shumë dhurime. Po nevojat për gjak si janë? Për të qajt natë e ditë, ka pacient me hemoglobin 6, 5, 4, asnjëri se beson si jetojnë. Talasemia është një sëmundje të lashëgueshme e karakterizuar nga një defekt gjenetik i sintezës së hemoglobinës. Trajtimi për të cilin ka nevojë një i sëmurë talasemik është transfuzioni i ruazave të kuqe.